A e keni një najherë një shqiptar të e nisë muhabetin me "Valla, qysh jena konë të punu", veç kur se keni, as kur s'ki me ni. Për herë ki me ni të e nisë muhabetin qysh jena konë të najtë, se na veç rrina, natën ditën rrina, rinia sodit, posht e nalt kafëf, se cili e ka një iPhone 17 Pro Max, teshat krejt firm, një kerr shtrejt, edhe kur e vet, "Çka punon ti, m'fal, s'din as me të përgjigj." Po de, a unë shkreta? Unë e të ditën të punu, si cofti, po de i kur kështu? More, more, populli gemt, more. Një me si të besu a shka? Jo, vëlla, s'po besoj, rran po m'doket. Po shop të ekipën një me. Po jo, mre, rran po m'doket ajo. Qy, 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 qy. E ka i tjeti? E Lipjanit? Në të që thojt? Ka, ka. Pa që Lipjanit ta? Sigur, sigur, të ka i tje kalzëm. Nga di metoj. E disha. Ga do shtiklat me tigër i ki. Po, vëlla, mos artë mërzit qa bilen. Pa sharop të dita? Ka, ka, e. Më fal, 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 par zoti se na herë më keshët me gjithë raste. A po, a mos po të keshet me mu? Kush? Jo, jo me ty, jo. Jo marrë çfarë kur gjo. E kështu, a di sa ka avancu shkenca, njerëzimi sa ka ecë përpara, ka njerëz si çift gjellë s'beson për shembull si sene. Po, vëlla, qështu krejt po thojmë, po rrena është ty be. Po dhe interesant. E ku e ke ky shkollën e mesme dhe filloren ti? Nga di me. Më fal, pa shroft. Më fal se diçka s'di pse po vjen me kesh sa herë se përmend gadimen. Shë, nëse po keshesh mu, kallzëm. Jo, jo, s'kom kurgjo me ty une. Veç po thom me qëta njerëz që s'besojnë që si sene. A di qysh se ti edhe fytyrën e ki që s'besojnë kësi sene. Po një ma, pse çka paska fytyra jem? A di që fytyrën e ki që s'besojnë kurgjo hiq. Për shembull ti s'beson që edhe shefin punë me ta dhënë një lajm të mirë, ti se besojsh. Po mërë në shef s'kom heq për qëta e marrë të për ofertat punës? Për një me a? Që interesant. Ti për shembull nuk e besoj që Durrësi janë kryeqyteti i Shqipërisë? Po Durrësi s'është hiq kryeqyteti i Shqipërisë. Që ja thash. E kush është kryeqyteti i Shqipërisë? Tirana është. Tirana koka? Po. Jo, unë e di. Jo, më të kallzu deti unë e di, veç qysh atje aty e dit ajo. A din se për shembull kom qef me dit a je gatshme për sfida. Për një ma, pse çfarë sfida paska? Qysh çfarë sfida? Po a di që jeta është shumë e vështirë be. Që për shembull do ta gjejna një punë në Evropë me shku. Gjuhë në Evropa hera ne hera ne ti duhet mu kone kalit në me jetë. Po, a e se për shembull ku? Që për shembull, prit një sekond, a ki vakt një dy orë? Qyre, për shembull ofertat punës kena për Amerikë. A je interesu me Po larg, bra, ti e di qysh? Larg, larg që Amerika disa mira, ka diti, knaqesh, pa sharo, po edhe qysha po thot, e, a të pëlqejnë si njeri ty personalisht, hapësinat e mëdha, të pafundme, ku s'ka banesa, nuk ka fëmi, është qetësi e madhe, nuk kryet kurr, a të pëlqejnë çdo vendet? Po, më pëlqejnë, pse? Se që për shembull NASA po lyp astronaute femën të huaj, mi pastru gjomat e anijes kozmike. Mi pastru gjomat e anijes kozmike, a hajgare po dokna në ty, a? Hajgare po bëj valloj se ata i kanë brisasht e vet, për qyra ti a je gatshme për sfida. Mëre, qysh po menon, e gatshme për sfida? Po te, qyre hajgare po bëj se mas pari na s'jena tu punu hiq, na jena renovim. Aty shkruan derë me të maja renovim. Ama unë kur hina në derë s'pash kurgjo. S'po kurgjo, e pas ka rrëzu fëmija. Mëre majmun e bo me të kop me qitë shtiklën e tigrit kallzoj në ngojt ashti. Më fal, ditën e mirë. O, shtiklën e harrove! Që o shqiptari, hotër e hotër i shkruan NASA-s. Jo nuk i një shkruan hon, jo nuk janë yjet, jo nuk janë planetet tjera, kjo është e bone me AI, ju perrani popullin, edhe ati ko problemi ma i madh. NASA ja kthen komentin. Parameno, munohet m'ja spjegu atina, shiko se kemi bërë këtë fotografi, kjo është bërë kështu, kjo është bërë kështu. Munohet me bind shqiptarin e Sarrellukës. Parameno ti, NASA ka ra nivel ti. Hece, hece po se vraj. Ose kjo loçka, e Lipjani thot, amerikanët po rrejnë se s'ka shku në onë. Po mi thonë, a jeni be normal ju. Po kush ju ka shti ju, do me thonë, si mi pagu Serbia. Thu ti, jo të pagu me pi udbës, mos mi besu Amerikës që ka shku në onë. Parameno be, për shqiptari e bon këtë sen. Shkeca që atje kam rri, krejt më nonë, më të bind, më të kallzu, me të li farë fakti, këta, rreno. S'kan shku shqiptar në onë, me lukë makiatës në gojë. Po lebe posh familje, se zyni hiq. Hajde ditë e mirë. Ku me të mëre karamel ka jeme, posh zotin. O jeta! Karamel! O jet! Që, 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 që. Ku i bre, oj karamel ka jeme. Po sha nonën, unë e kam faj që s'ta kam maru ty një bebe, edhe kishe nejtë aty të shtëpia ti, ma kishe përgun aty. Që bone, që shkalove? Urdhna, urdhna dhe njëherë? Qa mi rrezit kështu, oj karamel ka jem, a ja hinë ca una, s'kum po. Jo, zemër, nuk jam hi n'saunë, po kesh ndeti një dy ditë edhe kom pushu. Qy, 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 ndeti. Që investova pak që zinxhir e po do të me marrë ka pak me dorë se puna unazave të shpinës, se ish pak i rëndë. Ndeti, me kënë ke ndeti bre? Me djalin e tezës. Me, me djalin e tezës? Mm -hmm. Veç me djalin e tezës e ka na? Po de? Veç e dy? Veç në dy. Veç ti me djalë tezës e konë, sigur, sigur. Sigur, sigur. Pasha nonën, me di që si konë me djalë tezës, ku, ku nonë, po të kallzoj. Të vras ty djalin e tezës edhe tezën që ta ka bo djalin e tezës. A kuptum? A m'nive? A m'nive? Niva, t'niva. Ama mos mu bë xheloz zemra jeme se nuk ban. Ama të këshyrë djalin e tezës në fotografi? Për me e kja? Me marrë të këshyrë djalin e tezës? Qe, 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 qe. Qëto ki djalë tezës, a? Po de? Po, a janë të kucën e ki djalë tezës, a? Se? Avokatin! Nitin. Avokatin! Avokatin dhe nitin. Po, që, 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 po se pas ka, se pas na dit? A ne që shkove me të? Se ky ka, ka marak me shku me do bicikla Prishtinë, Bangkok. Niset me bicikl, me gumën bandash. Se do qonë do të mëdhaja, marak i ti, me, me tenda. Me, me që shkove ti me të bre? Jo, valla, se unë nuk shkova me kërë. Do të ndronin ka një herë se puna e unazave të shpinës. O katunarë së mësu me pare, po ngëm, tash apo da me dit me çka jam shku. Që shkove, po? Kesh me kerr, ama ai kerri s'kish pas klim, kesh ka des në atë kerr. Që, po normal që s'ka me pas klim, normal se avokat mo, fukarallak. U është dhonë ai zoti e vrofë me të farë me të farë Alzheimera. Ani, që që është tezja, që është ka lutë? Tezja që ati po mati. Po, a? Ani, mirë shumë. Ku janë këta jetimat, mos mi ki po kënej se si kum po ka fitnesi. Ku metën Allahile, ma kanë lënë fitnesin n'dof. Zemër Tolin e kum po, ama ata tjerët vallajn as nuk i kum po se. Po, a? Mm -hmm. Qërë në po shkoj po takojna me ta, mm -hmm. e ti rri që të ka fitnesi, këshyrë që më bëhet, apo lërit në i kush. Na falni bre pak po se kena pak probleme familjare. Shkova unë e ti rri që sajta, a kuptum? A në rregull? Mos po harron diçka me m'jep, që ato 1000 euro? Po, pse mos t'i kom pas bërë që me të thonë të 1000 euro? Ha? Që po të vynë? Zemër, 1500 po mbojnë thojt. Po ajo ma la me zbritje e tha 1000. 1000 thojt, a? Janë hypë thojt pasha nonën. Po ki qef me të kru Nuk kam, nuk kam kesh, pasha zotin veç me kartela, prish pun. Ha? Ama me kartel, Merre me po- kartel. Ngo, mos u vano se jam ka të pres, okej? Hajde se shkova një herë se puna që ti Se si e mirë pak po për duhet shpinës. se investimi kon shumë i madh e po duhet me majt me dorë. Hajde ha, kalosh mirë. Ka fitnesi më mos silla, a kuptum? Hek ma qatë zinxhir se se më drejtohesh tani ma vonë. Ej, hajde mos u mledh, ha. E hëngër forën, ha? Ja dhash kartelën e rampës, atë pipin. Hej, aja ta shkën atje me pagu, mu më bën rampa poshtë për pjetë. 1000 euro thej ke thajt. Kujt fërki fitnesit? A unë biznisin e parë e kum pas me thaj. Kush më ka met borxh, ja kom shti thajt njënin në sy, i njënin në fyt. Pasha zotin, po, po fërki fitnesi, bre. Që, që po më bën ora, pasha zotin, që tash është koha me hek zinxhirin, me pushu pak, puna e qarkullimit gjakut. A, a mu do ka fole diçka? A mu, a mu do ka fole diçka? A di për që ti shti thajt fyt? Qysh? Qysh, qysh më thu? A? Qysh më thu? Oj Kamir, hec be kallëzo ma po dokna si sofra bes? Kuku sot të ditën të hec, njerëz ma bëjshin shkunu more? Kur e këshyra vetën për një mes si sofra bes u do kësha. Ani mo, kur erdh njëri me asi gërgëre. Edhe ja ura mos gabo, me m'prek, lem rahat. Edhe a din çka, për punën e pramshit që unë kom thonë, një njeri që punon për 500 euro, nuk mundet bre me ka milioner? Po ku e dini ju ma mirë se unë kush o milioner? Po ju s'ku kit normal, more. Po a dini çka, e kom një super ide. Kur të vjen ai milioner i ri që knej ka Prishtina, thirrim në telefon, a mos harroni. Hajde, tunk. E a ki makinë o Basri? Jo, vaj s'kom. E me çka vjen punë? Me kadet. Po e makinë është! Kadet ja? Jo, më kadeti o kerr. Makinë është Mercedesi. Ajde, ajde, pi lexojmë shtu që kena lu. Hajde, qytet shtet, çka ki bo? Shtet Pensilvania. Pensilvania dhe unë e kom po njët. Qytet Peja. Unë e kom po Përzeni, s'ka lidhje. Send Pushka. Unë e kom po Patika. Cigare Prestige. Unë e kom po partner. Edhe makinë Peugeot. Unë e Progress. është më e re, tash kjo Progress kirë. A, okej. A i ke murë krejta? Po. Unë e të pas kam fitu. Ku be ke fitu njëjti kena? Se kena një që këtu rubrika fund artist, se ki po hiq. Nuk ekziston rubrika artist hiq ma. Jo, është, është, se ki po ti. Nuk ekziston, mëre? Të mujta, kalo mirë Ai, qkoq. çka ke bo? Cima. Me P e kena pas, jo me C. Unë i që cima. Shumë lopje, Basri, s'kom koment. Oh, oh. Shumë sot vjen more. Sa vjet bythë i ki? Që sa vjet i kom unë? Unë jam ocanik me breshk. Ma e lut me t'ardhë, unë e... Më fal, më fal be Basri se dhe më po bona nervoz me sene pa lidhje qështu. Hajt pe qesëm edhe një rend qëtu. Qa boni me këtu? Qa boni ju këtu? Kuku! Çka jemi të bo? Po lo po, po në duar. Ik po çka po, çka po bëj? Sa po ish lojën, ik atje. Thash ta bëjnë një double sallato po meta. Meta bile gjysë e bona. E shka po bëni këtu s'mi vjen marrë, s'mi vjen sa aplikanti gushë të shkuan nga ju këtu luni cizmit. Një mea! Qysh marrë një mea? Po i gore një ma për për më e kia. Pa sharop në gore po boj, haxhi pasi. O i gore po boj, haxhi pasi. U sa katu. U sa katu. A di çka tha shefi? Tha, boni këshe kini praktik, njëni bëhet aplikant, tjetri bëhet i merr pyetje, tona dhe anë sjelltas. A dini se kena hinë në vimat, kena kallzu. Jo, s'e Ja, di. po për Bajram kena hinë në vim. Ani hajde po shkojmë. Po do, hajde, hajde. Hajde ma shpejt. Të që erdha, erdha. Hej, a e dini që rripi i sigurisë nuk është i bon për femra, po veç për meshkuj? Do me thonë, femra si ty për është e rrezikume me jetë, oj gra, se është i bon veç për meshkuj, kerri u menu veç prej meshkujve, se ata e kanë bo. Do me thonë, ty të fillon rrezikimi për jetë si të hypsh në kerr. Po senet e tjera, që shtu janë nis e shkelmja e të drejtave të grave, na duhet me luftu për drejtat tona. Kapu more jeto me vjerri, jetoj e jetën, shijoj e jetën, aty që të flin një ren, dy ren, i rrit fmin, vjerria t'i këshyrin fmin, ti shkon e kryn një shkollë, si zoj edhe qe. Shumë e thjeshtë. Hajde se na keni lodhë pash një zot. Të drejtat e grave. Hajde, mos më bë pyetje të shtira, hajde kap krye dhe ditën e mirë. Urdhno, a e ki me mu? Po të me ty e kom, mos më bë pyetje të shtira, po thom se kjo praktiko, kur të këshyrësh, hajde ec ma shpejt. Për ku jeni të interesu me shku? A di shka, a ta thirri pa Xhem Basri? Pe thirri Xhem Basri mirë me to kryer praktikën më mirë? Më fal, kush është Xhem Basri, unë nuk e njoh. Po që kosovare, a e gore të bë me mua? Ore, ku po ma din ti mu emrin, a m'njeh a çka? Qysh s'njoh mare? O ti kosovare, ktheu te vetja hiqu këtyve seneve në gomë, ktheu me kom tok qysh je ti gjithë. Hej, hej, mos më fol ti mu kësi toni se ta thirri policin. Poli... Hajde, hajde, nisja, hajde që pe marrë seriozisht, hajde vazhdojmë. Vendi ku jeni të dashtë me shku, të lutem? Ku do diku, veç për qef, po du me dalë. Për qef? Po, për qef. Përgjigje e pasakt. Tong! Qysh ma përgjigje e pasakt? Vendi tjetër ku doni me shku? Ku, ku vendi tjetër, vendi tjetër, a u lypi qina, unë që vi këtu. E, edhe një fjallë edhe ta thirri sigurimin me njëherë. E shka dashte me bo? A di shka, prit që ta thirri a Xhem Basri dhe po vi, prit hajtë po shoh pse më lodhe, ti s'ko ke normal? Shkoj lopa. Ku gjë si kom bo tolit këqyrën e tash qka kom i bo Basris. E ma garë, ma garë, së mu, së mu, kur së mu shmeq këtë nëntorja, po e se në unë e kom rritë vetë me gjitë nemin, se nëna vetë, na fija, jep këtë tomën, po, ka qitë shumë i njërë tomnin, e ma nej kur e pa ta marrë, unë e thash, jo, ma kjo s'boni një njërë, të një përzime, uj, kur s'ka pitë, qy qy. Ti, se s'po bon tash, s'po bon. Urdhno, i nderum, si muj me ju ndihmu? Ani i nderum, më pëlqen kur më thu i nderum, pak më respekton, edhe pak më bon, ngo kosovare. Më fal emrin ku po ma din se na nuk njihem. Qysh mo? A lutem për qytet shtet edhe që unë ngulja aty që të mujta, që të mujta me artist, që si... Ah oui, oui, écoute-moi. Écoute-moi, 18? Tu parles français? Moi, la chanteuse de mi. Po, zbrej, që ku ku thot, ku ku thot, e hupo me shtoja qiva në unë. Kosovare, a lujmë edhe herë? A si mirë hiq, a? Nëntor! Thirë nëntorin, si? Thirë, thirë, thirë nëntorin, thirë, nëntor! O nëntor! Alo, policia? Që- jo, A ka mundësi ju lutëm një patrull të zyre për punësim urgjentisht se kanë ardhur njerëz shumë çuditshëm, nuk e di çka kanë veçën të bëj gjeste si fëmia. Ju bërë më se thirë? Po, po, faleminderit. Jo, bërë. Ditën e mirë. Jo, o, o Kosovare, mos po vajgare, nëntor! Veç pak, a e që dhe sa punojsh? Nëntor! Nëntor, shpejt, a mo! Nëntor! Sa mirë Kosovarja! Nëntor! Nëntor! E më për zotin s'kom faj unë, na kem të najt, po më s'kem të najt, na kem të lujt qytet shtet. Ajo u ngujt pak shty me artist, ajo si me artist, ore, ta që so me pësh, ako me bon. Që shlu njërin dakika, si me pull, pasha zotin, sekund. Po shka boj. Që më përgjujta kjo? Përgjujta, s'ka lidhje. Po thom, Burdushi na ka marrë në qafë që ka shku në burg, se me marrë jastikin me veti, me shku dy ditë me priq aty, derisa të kthillut. Po ja, s'kthillut, është rast, rast urgjent, po kjo duhet me çu dika, s'di, dika, diçka duhet mi bo. Qëto, shka kush ma lanë dorë për qëto? Merre më shto, ej! Edhe masej krejt punë që thojnë suma sumarum, vjen lepri, qka që? Të e lepër? Lepër, lepër, me më të që isha të kom thonë, të kom thonë, mos hin të, o, di falë një fralle, mos hin të neqe, ti përziti ato dy të neqe, po diçka që shtu, o, diçka ta shtaj, mos më kthejmë fëmini tash, në... Basri, Po, dorën ku e ki? Qi? Dorën tjetër, Basri. Dorën e djathtë, Basri! Kjo cila o? Dora djathtë? Më që pak? Dora djathtë? Që? Ku me tjetra tash? E një dorë më ku pa? Po s'më panik, më që pak? Puj! Që ti dorë? Qa ki zonë, kush të fshoj? Më gari më rush. Është një minutë se. Kjo bu. Zemra. Si? A je mirë shtë? Po më mirë, jam super. A din që Ferkia ish bo nervoz? Kam ju myt, zhak kam ju ngri. A ta kallzoj një prallë me magar? Qysh Ferkia, pse Ferkia, shka bu me Ferkin, pse? Qysh qa u bo? Që bu ti? Kush është në fitness? Ferkia, ato aplikantat. Këta bre që shkojnë me ushtru, këta që jetojnë të në. Që ngajnë, të. Hej, ka që qojnë. Allahi. Po për besë. E Kosovarja ku është? Kush? Kosovarja? Kosovarja. Kosovarja? Ku ti më unë Kosovarja ku? Që ty ti ka? Kush ku ti ka? Të di so mirë. Nuk ka mirë Kosovarja, s'po në gje. Unë, unë, herë po më gje, s'po më gje, herë po më gje, s'po më gje. Po për besë. So mirë, du të minimu, diçka du të minimu. Se për jetu bo hajgare. Po shka? Qysh minimu ka zënë ti mu Kosovarës? A në gjojsh në i kom? është një shok i jemi. Po? Edhe ai është logoped. Qa është? Logoped. Po? Edhe ka si e, fa, e, firmat veta, kësi, e, Shka shetaj? qysh bre, asi armatura. Qërë, a shet zallë besin një, një zit ka me suarek që në nëntori ka pasaron njerë me, me dhomë. Ku ka zënë zitin? Ka shtë në... Po, një një që... Po, po, ai qka nuk shet? Edhe Kosovorën ta bjen krejt në vi, masanenaj. Po njajtë thirri. Të të shokin. Unë me Jo, thirra që thirri, jo, që thirri për me. Që thirri për me. Ama, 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 ama. Ku, ku, veç pak, veç pak. Mos bë panik, veç pak, se Kosovarja, Kosovarja. Ti fol, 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 Ani bre, rrësho, ku dora, veç pak, pritje. fol, bre, mo. Po duhet me marrë shumë, për me... Ku të mirë, kështu, qellu. Kosovari, tje po ushtoj me Dubajkën. Kush? Nëntori? Jo, keq tu parës, po shkoj. Qysh me konje me, Kos me, me Kosovar, me Kosovarën, me Kosovarën po foli, e di unë të ngjoj, jam me, me Dubajkën këtu. Po, çka mi thon? Po thot ama cicë, po amut. Qysh? Oh, po të bajgore, një mo? Që e që pak i Po thot, shko me majt praktik diçka. Me- Po ta bon, Ma vonë. ma, ma vonë, po thot, ma vonë, se që menova që më shebe, ka doli. Hajt që pi thom, pi thom, hajt. Hajt. Mirë pafshim tung. O, o, Basri. Edhe ku metrat e magari. O, Basri! Fol. A po thu Kosovarës së mirë? Po që dhe shkoni moj, po të thirë praktik me bo. O, kuku? Po kuku po. O, kuku? Ec, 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 ec. Hajt, hajt, shkova. Ec mushu. Një me men kuj qështu dora më magare. Që kuj kom? Dy ata i kom qështu mirë, maj, maj lidhi. E ku po doni me shku ju, në çfarë vendi? Ku dur, s'ka problem. Në rregull, e, emrin, mbiemrin edhe letër njoftimin. A, hajgare i të boa, qysh emrin mbiemrin të njoftimin. A po duket që po bëj hajgare, a? Për me e ki? Po letër njoftimit lutem. Që? S'ko ke këtu i ta? Jo, de. A, e koj ti? Oj, Kosovare! A je mirë? Moj, ku po ma din ti mu emrin, a nuk një, moj qik. Oj, Kosovare, moj! Qysh moj s'po mje? Mos ki nevoj për naj mjek. Më fal, për herë fundit po të pyes për ku jeni e interesume me shku. Nuk jemi interesume për punën e. Unë kom ardhë me ta kry praktikën ty edhe me ecë. Ti mu me ma kry praktikën, a çka e tu fol pa lidhe e qika, e di që ta thiri policina, e normal ti. Qyqja unë, s'pat maj faj Basria që më tha nuk je mirë, Kosovare. Ty ma herët njofte tash s'po m'njeh. Më fal, është hera e parë që unë po takoj ty, kurrë n'jetë s'të kom njoftë as s'e di kush je as. Hej, a din çka? Se unë s'erdha këtu me hup kohë, kështu që erdha veç me kry punë edhe me hec. Hajde tonë, kalofsh mirë. Rini e degjenerume, shumë njerëz çuditshëm, oh my god. Po, ka me thonë bre, ajo Kosovara njeri mirë o konë. Po tutna për Kosovarën. Ai menja një herë shkon s'dihet a vje mo. Më dhimet fort, vallaj, më dhimet, më dhimet, shumë e kom dasht. Mirë nona vet, mirë baba vet, gjynah kukuza po më dhimet. Si sot më kujtohet, në Ulqin, kur e kapsha për kome, e ngrejsha zhag për asfalti e për zalli, e ving, e vang, e ving, zos bëje. Shumë e kom dasht. Shumë e kom dasht, shumë njeri mirë o konë. U, që? Oh, fitove. Jo, mos Jo, ma çfarë? Jo, duk- E, Agji Basri, dikush duhet mi kallzu familjes kosovare që nuk ka mirë. Ajo çik nuk ka mirë, dikush duhet mi kallzu. Po, Kallzoj e ti se vërtet- ma e i vërtet. moshmi e ma i vjetri je. Qa ashtu diku, qysh mu? Unë i më kallzua? E pas ja e magar, i këma të farti, i këma të farti. O, shuni bre se i kallzoj unë, hajde mos e bani kaq madhe. Ti s'hojsh mu ti, më fal, s'hoj. Ti shkoj fol te gradimi. Ti kallzo kjo, dikush duhet mi kallzu. Hey! Ai nuk u ka mirë çika. Shumë jeni muta njerëz. Një praktik si një gjendje me që dhe në fund. Sa herë më thonë, hajde po bëm kishe s'po njëm, ju që te këtë krejt. Për një me ki, Kosovarët ja je mira, a? Po mirë më re jam, po a shkruan kontratë punës që nuk do të me pas punë aty mu njoft me persona familjar. Larg nepotizmi që shtu thot neni numër 2. Numër 2, e Po. cili o neni numër 1? Basri? Një, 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 thotë, me ardhur atë sabah këtu në punë, më shku në ratë atë. Ku jeni jo? Qa bot? Kosovare, me ngu ti mu Ferkin, dhe jashtë çdo s'kena kanë me konë tash plus 18. Qa bot? Që salut? Qa është Ferki, mirë. Mirë, me orë me derte? Mirë, këtë ha. Fitnessin? Fitnessin, Fitnessin? pa mirë, që atje vella, Kërkush fitnessin, hiq fitness. po, ja kërkush hiq. Ja. A shan kërkush hiq? Jo, ma Jo, çfarë Pas tash kërkush hiq, ha? Kërkush hiq. Jo, a? Arë të që me bo? Po, du me në gjetë dhe 15 çokollata kum ka met. 1, 2, 3, 4, 15. Bëje sot, bëje sot! Ua, ta kuptoj. Oj, të më bëni marrë qafi, që që qarë kërkoj. Ku jeni? A se tani janë nisë një tani. kishë patike. Prit. Hajde, shpejt, please, mos e baloni tjerë. E hangër fore, na? Ja, thashkë. E hangër fore, na? Ja, dhash atë kartelën. Ti mu bo, une a une ti ti une. Ani, hajde që. S'po bëj se nita. Më ka kop gërç në barë. Po. Çka i të bo? Po i lofo. Ah, O mundohem me bo një double salata po meta. Ha, që, ani ti. Po, që e rec, po unë e rec është. Hajde, 1, 2, 3. Dun u quna ko për drejtat e tona, se që tu fillon shkelja e drejta, pa jeni tu kuptu. Kap mëre marto. Kap mëre marto që te pli. Edhe mos e bo shumë pyetje të shtira, hajt mos e bleu më shpejt, veç krye që ditën e mirë. Urdhno, a, a e keni me mu? Pse po kesh? 3, 2, 1. Aksion s'ki me në thona? O taq. Ku e ki dorën Basri? Ku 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 taq. He, ajde që... Hej, hej, nale, nale. Veç pak, veç pak, të këthej time. Po nuk më muj, më khatoj. Ku ku, sot ka kom hec, më kanë ti njerë sofra bez. Edhe... Sa dhe i por. Po, veç shpinën ma poshtë e A? Po jo nuk po muj, se ai artori tha, do të me, do të me hek dha ka 2-3 orë në ditë, tha se puna, me po pa humë sa s'puna shpinës. Me hek ka 2 orë në ditë. 2 orë dita me hek tha gjithë shqysh. Po jo, po tha unë, tha pa po prejna ndryshim të në këtë zinxhir. Mirë. Ha, po. Bilaj artori tha, është mirë me hek tha ka 2 orë. Po të po garant punë. Po dhe po garant puna theve edhe nafta është rejtu. Po të po garant... Hajde, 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 hajde.